Ju lutem, djegoni butonin "Shkarko" për të përfunduar procesin dhe për të marrë certifikatën tuaj personal. Atëherë, në këtë ambient test pam se si me një komand të vetme zanori Diella është e aftë që të thrasi shërbimin e duhur dhe të përcaktoj shërbimin e duhur. Testojmë edhe një shërbim tjetër për demonstrim. Diella, dua një certifikat familjare. Ju lutem, prisni. Gabon dhe Diella. Gabon dhe. Ky është një ambient test normalisht. Ky është ambienti test sepse po mundësojmë hologramën për ta sjell Diellën prezente. Por në ambientin live që është tani në Albania, qytetarët mund t'i përdorin këto shërbime dhe t'i marrin. Aktualisht janë zhvilluar 54 shërbime të cilat gjenerojnë dokumente nga Diella në kohë reale.